Mirë, kthehemi në studio, do të mbetemi tek situata në Kosovë, do të diskutojmë me një panel online, unë kam në lidhje drejt për drejt me Skype, zotin Erben Dashefci, që është ekspert i sigurisë në Mitrovic. Zotin Dashefci, faleminderit që jeni me ne. Ju faleminderit, mirë se u gjeta, mirë ngjeshi. Faleminderit, paralelisht kemi gjithashtu dhe Pleurat Saliun, kolegë gazetar nga Gazeta Demos. Faleminderit shumë, Pleurat. Përshëndetje, faleminderit edhe për ju. Mirë, unë po nisem Pleuratin, duke qenë se do të jetë më pak minuta me ne, do të ketë një seancë në kuvendin e Kosovës, ku do të diskutohet për 4 vitet e qeverisjes dhe natyrisht që priten përplasje. Çfarë është parashikuar në rendin e ditës? Ashtu si që edhe ka paralajmëruar opozita, që edhe në seancët e më pashme, ku vazhdimisht e ka kritikuar qeverisjen Kurti dhe qeverisjen e kryetarit televizës vetëvendosje Albin Kurti, se për to 4 vjet ka sjellur ters, ka sjellur mos veprim në punët që kërkohen nga ekzekutivi, po ashtu edhe neglizhenca që i ka ndodhur, që ka bërë ai gjatë qeverisjes së tij, po ashtu edhe këto dështimet në zhvillim ekonomik, po ashtu edhe sulmet që ka ndodhur, vrasjet, po ashtu gjatë kësaj këti 4 vjeçari, të cilat janë jo pak në përgjithësinë e Republikën e Kosovës, që në të kaluare nuk ka ndodhur shumë, dhe këto mund tjenë ato që do të qojnë një përplasje, sepse është në njëra nga seancët e fundit që mund të ndodha, po që do të mbahet. Për sa të dhënë do të zërë sulmi në veri në këto përplasje? A, aty do tjetë edhe pika kryesore, aty do të nisim nga jo dhe me pas të dalin, sepse ka pika të shumëta që do të duhej opozita të prek të sot dhe ta të debatonte me parti në pushtet dhe ta shohin tash se cili do tjetë ai rrugtimi në këtë seans i opozitës, se a do ta a dhe tjetë më kritike, apo dhe taluaj i rolin deri tashën që ka qenë një opozit shumë e heshtu, një opozit pa oferta konkrete, një opozit pa kritika të theksuara, një opozit e cila e ka mbajtur për 4 vjetë kryeministrin Kurti, ata thiren se nuk i kishin numrat, mirë po, duke ditur se çfarë ka bërë në të kaluarën Partia Demokratike kur ishte në opozit me sa ishin në qeveri LDK dhe AK e me pas edhe vendvendose kur ka ardhur në pushtet në opozit, kjo opozit le për të dëshiruar dhe mund të ndoshta pasi që është njëra nga seancët e fundit mund të jetë pak më ashpër, edhe pse shpresojmë që ketë më shumë entuziasm, sepse nuk dhe ta kene rastin, ma ta kritikojnë Kurtin, sepse jemi drejt fundit të këti mandati, është vetëm dhjetori dhe në janar me him vetëm, futëm im vetëm në zgjedhje dhe dhe të ketë oferta elektorale, pastaj aty mund ketë mirë, po përbalje me Kurtin, kjo është njëra nga seancat e fundit, ku dhe të shpresoj që tjetë edhe kryeministri Kurti, por është seanca fundit në të them kështu që do të kenë kryeministrin dhe të thonë gjitha ato në ftyrë dhe me reagime apo edhe veprimet e tjera me thonë ashtu me ekstreme, sepse gjatë tyre 4 viteve vetëm një seanc ka qenë ku janë përbollur dhe ka pas edhe kontakte fizike, të tjera gjatë tyre 4 viteve Kurti ka pas një opozit, për që i kështu ndoshta pak popullor që të lodhë. Nërko, Zotë Dashefci, cilat janë pritshmërit e tua nga kjo përplasje parlamentare dhe ku jemi me hetimet, me atë që ndodhi në pjesën veriore të vendit? Praktikisht, Republika e Kosovës ka përjetuar një sulm të rëndë, tjetër jo, si kurse ajo i bajkës që ka qenë një invazion në Republikën e Kosovës, dhe kemi thënë sa e sa herë në studion të ndë të nderuar që nuk mund përstëritet ajo frontalja më, por tash e kemi atë luftën te për të rëndë hibride ose të pas kurpullt,
ku po sulmohen asetet jetike, vitale ose kritike të Republikës të Kosovës me motën godit e ek. Pra, para sa nate u sulmua një ndër arterjet kryesore të Republikës së Kosovës, pra uji, kanali i Vërlepencit, dhe duke pas parasysh që uji na paraqet jetën 500.000 banor në atë kanal, dhe ai kanal shkon edhe në energjetik, në këtë rast në KEK, në termocentralin B, ku kazanet ftofen. Pra, është sulmuar uji, pastaj është sulmuar energji, të dyja këto sende vitale për jetën e të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës, do me thonë këtu padale, mirë po po i shohim që forcat destruktive e kanë zgjedhur taktikën tjetër tash, duke pas parasysh që nuk e kanë më atë luksin të na sulmojnë ndryshe në mënyrë që na kanë sulmuar me 24 shtator të vitit 2023, po i shfrytëzojnë edhe këto raste. Dhe shpresoj që shumë shpejt, sepse reagimi, do me thonë, ka qenë shumë shpejt, shpresoj që të vijnë para ligjit dhe propa grilave, dhe kur Kosova nuk e ka pas atë shancën më të madhe në aspektin e sigurisë, që ti tregoj e gjithë të gjithë botës se çka është ka ndodhë, do me thonë, këtu, sepse ai krye kriminelli që ka qenë në sulmin e Bajskës, ai është në Ilir, ai sillet në rrethin e tij vicios, dhe për sa është Ilir, dhe ai establishment atje që luan rolin e taktikave të ndryshme që jemi mësuar, do me thonë, tashmë, po e shfrytëzoi një shans ashtu sikurse Rusia në Ukrainë, po e bëi një kopje të luftës hibride, duke e pas parasysh se fa e aftësht Rusia në luftën hibride në gjitha vendet evropiane, e përpat kesh po sulmojnë edhe të ne në Ballkan, dhe shpresoj që kjo politika ose domeni politik që ju po e përmendni, që në këto ditë të vështira për Republikën e Kosovës, kur është çështja sigurtare, sepse është prekur tash siguria kombëtare, është lënduar kushtetuta dhe siguria kombëtare, andaj në këto ditë unë mendoj që kur të dalin para popullit, t'jenë të bashkuar në këto ditë, sepse është në pyetje siguria kombëtare, që të gjithë reagojnë ashtu siç po reagon e gjithë bota mbarë, sepse kur nuk ka reaguar më ashpër se sot, dhe ne ose politika, ose të gjitha partitë, i gjithë domeni politik, ministria e jashtme, duhet t'i tregojnë botës mbarë vetëm të vërtetën, sepse jemi prekur shumë keq, shumë rënd, shumë rrezikshëm, dhe jam prekur gjithë qytetarët, ku po qëndrojmë, do me thonë, tash në këto momente, do me thonë, pa ujë, sepse po rregullohet ai, po sanohet dhe po rregullohet, e gjitha do të mbijetoj aty, nuk kam asnjë pikë dyshimi, mirë po reagimi nuk ka alternativë, dhe në këtë rast nëse nuk janë tash të bashkuar, atëherë shtrohet pyetja, kur do të jenë të bashkuar nëse nuk je sot? E qërë, nërko, Erben, është e vërtet që në Mitrovic nuk ka ujë në i pjesë të madhe të qytetit, duke qënë se ju jetoni ati? Ujë ka arë, dhe me thonë, qyshë më njerë mas 12 ore që ka ndodhur ai rast shumë i rëndë, mirë po tash ai kanali atje që është ajo arteria po thuaj se kryesore e gjysmës Republikës së Kosovës, tash po sanohet aty diçka, do me thonë, po vijen ato barierat, dhe shpresoj që për 3 ose 4 orë do të vije edhe uji, për herë të dytë, sepse është nalë tash për herë të dytë, vetëm se për shkak të sanimit, mos keq kuptohem, dhe pastaj do të jetë e 100% rregull, dhe duhet ta vazhdojmë jetën me kontrolle tash të ashpra, shpresoj unë, ku të gjitha asetet vitale të Republikës së Kosovës do të patrullohen ose do të monitorohen në mënyrë teknologjike, sepse Republika e Kosovës ose instancat e sigurisë të gjithat i kanë kapacitetet e plota të veprim, andaj duhet jemi kujdesshëm tash me këto taktikat e reja, ose ajo lufta speciale që në terme të reja po quhet luftë hibride, me këto sulme subverzive, me dezinformatat të ndryshme, ne vetëm se duhet t'i besojmë, do me thonë, organeve të sigurisë dhe asë më shumë, asë më pak, sepse të ke fundit t'i nderuar, Republika e Kosovës është mësuar më me këto sulme, por jo të llojit këtill, askush nuk e ka pritur që dikush të prekë në senin më vital, do me thonë, në ujë, ku të gjithë qytetarët e shuajnë etjen,
por ja që po mësojmë se të na ka ndodhur shumë të këqija më përpara dhe vetëm tash duhet qëndrojmë pak proaktiv dhe jo vetëm aktiv. Ndërkohë, dhe një pyetje të fundit për Pleuratin, sepse ka dhe angazhimet e ti, Pleurat, pret që të ndodhë ky konsensusi për cilin flet zoti Dashefci dhe që realisht është i nevojshëm për ngjarje të cilat synojnë një kundër përgjigje të bashkuar të unitetit politik. A pret ndodhë diçka e tilla apo do të jetë krejtësisht e kundërta në mënyrën se si do të organizohet debati politik? Konsensus jo, nuk do të ketë dhe asë njerë dhe në situatët të rënda, por për kraje, për ekzekutivin dhe gatishmëri që t'i dalin në kërkoj falje në ndim në rrasë të kërkohet, do t'jen aktiv mirë, po a i konsensus i mungon gjithmonë të kombion në sinë Shqipërisë në Kosovë, që në këto rrethana e shfrytëzojnë do shta dhe politikisht mirë, po unë po du vetëm pak, është kjo sa është rënd, është edhe një gjë po e quaj kështu pozitive, sepse institucionet tona duhet ta kuptojnë me kënd kanë bëj, kënd e kemi fqin dhe ku godet ajo, dhe ta shëtutje ata mos të flenë, sepse për to 25 vite sa jemi, institucionet tona në gjdo hap kanë rënë në gjumë, janë punësua njerëz të papërgjeshëm, njerëz që i kanë pa, cilat janë ato më vitale që i duen popullit dhe asë një nuk kanë qenë kujdeshëm. Gjithmonë, kur armikun e kefqin, ajtë godet aty ku ti nuk e pret, pra në ato ku ty dëmton më shumëti. Gjithmonë është para po vetëm me rastin e Banskës, kuna kanë goditur në Banjë, s'ka është dashur të di se ky shtet me këto strukturat veta që ka brenda dhe me aparaturën e ti qindra vjeqare që ka në sistemin u shtarak, në policine dhe në instanca tjera, ka me godit vazhdimisht Kosovën deri në momentin kër i vjen mundësia më e mirë për të intervenuar ushtarakisht. Andaj, po e them, do shta mund kesh kërtohen, por këto që në ndodhin janë një mësimi mirë për neve që institucionet tona duhet të jenë vigilente dhe të jenë të gashme, të kujdesen për ato më të rëndësishme që i kemi, ujë, rryma dhe ushqimi, sepse ky kanal i ujit edhe gjitha fshatrat e vushtrisë të cilat janë të mbjellura me grur. Andaj, ata e kanë bërë një goditje tri dëme. Dhe këtu, më që nga sot dhe që nga dita kur janë goditur, institucionet tona në rrasë e vazhdojnë ende të jenë në gjumë, atër Serbia dhe instrumentet e soja do të shojnë mundësit të tjera se ku të nga godasin dhe nuk do të kenë më paralajmërime, sepse une sho që këto institucione kanë bërë gabimin më të madhë. Vetëm për 3 dit kanë qenë 8 sulme, po të ishin vigilen, po të ishin të dishëm, ata me sulme në stacionin policis, në polici, me sulme në komunën e pjesës veriore të Mitrovicës, me sulme në taktuk në pikat të tjera, është dashur që ta din që mund këtë ndonje planifikim të ndonje sulmi, sepse me këto goditje të vogla, ata kanë shpërqendruar edhe policinë e Kosovës, edhe instanca tjera të sigurisë dhe kanë pasur më të letë, sepse pika ku është vendosur tritoli nga rruga kryesore është vetëm 50 metra. E kuptoni, aty, ndërsa në rrasë kalon në për Zubin Pëtok, e shkon drejt Zveçani dhe Leposavicit, gjithë shka monitorohet. Si është e mundur ata 50 metra nga rruga kryesore të vendosit një tritoj dhe mështë vrejt, mështë ketë kamerat sigurisë, ka kamera termike që mund të vendosin, janë të vendosore në Batlov, në Badovs dhe në pjesë tjera, sepse duke ditur Serbia edhe në luftë sa kemi qenë në vitet 90-a, sidomos në 99-ën, ata kanë pasur për qëllim që ta sulmojnë edhe digën në Gjakovë, sepse Serbia i ka të planifikuara mirë, është sistemi përgatitur në bashkëpunim me Rusinë dhe e dimë Rusia që si e...
Mirë, me sa duket kemi një ndërprerje të lidhjes direkte me Floratin, nuk e dinë se duhet presim vetëm pak për ta përfunduar. Po. Po, Dora, dëgjojmë prapë. E keni pa se në çka ka goditur Rusia në Ukrainë, në asetet kyçe dhe këto goditje sporadike që ka bërë në veri, është dashur se po ku Agjencia Kosovare e Inteligjencës ta ketë parasysh se ku po çohet mesazhe dhe çka mund të jetë. Çka mund të jetë tjetër? E kemi ditur që sa e sa vite që nga i Berlepenci që vjen ujë këtu sigurohet për të shuar ato kazanet që prodhohet energjia elektrike, ujitën të mbjellurat në vushtri dhe është profunizohet Mitrovica dhe gjysa e Kosovës nga juj. Andaj, si është e mundur, Agjencisë Kosovare të Inteligjencës mos të shkojnë në mend dhe mos të bëjë këtë monitorim dhe të shoh se me këtu goditje ku po e qojnë mesajin. Ajo është pritur që, ne kemi pritur që mund këtë goditje dikun tjetër, por Agjencia Kosovare ata njerës për që shërbejnë aty, janë ofër 1000 punëtorë që janë aty. Dhe mos të monitorojnë të pika, mu po më duket diçka, dikush do të marrë përgjithësi këtu, sepse ka hyrë, ka qenë gjithandej me maca dhe ka hyrë miu pa u vrejtur fare. Kjo është absurde. Pra dikush duhet marrë përgjithësi, sepse gjumi, Arusha vjen e gjumë 6 mujtë e dimrit, mirë po, jo institucionit tona të vjen e gjumë dhe të kaloj aty kush doj dhe të vendosë shka doj, i kemi sa pagat marrin ato njerëz në institucionet tona dhe qohet dhe dalim, thomim, askush terrorizmin s'mund ta përthekoj, askush atë, atër për qa janë, kemi këforin të, kemi agjensi tjera të inteligencës të, dhe të te kaloj ashtu, mu pëm duket pak e qudishme dhe këtë gjumë duhet në zhëj njere për gjithmon, të zhëj njere për gjithmon të institucionet tona. E qërë, Florat, shumë vërëm derit që ishe me në. Vërëm derit e ju respekt edhe për kolegun që e këshumë të. Po, po. Ma lejo vetën të falemderoj zotriun se e përthëkoj do me thonë aqë shmirë dhe saj përket asoj që ta inderuari nuk do të shtoj asgjë sepse originaliteti kejti dhe e elaboroj ashtu të gjduhet sepse ashtu edhe është. E falemderojmë. Pleuratin, ndërkohë zërë dhe shefëci, po, falemderit Pleurat. Mirë, ne do të ecim më te, do të mbyllim bisedën e zotin dhe shefëci në minutat të mbetura. Ndërkohë, ju thatë që Pleuratin bëri një analizë të mirë të asaj që ka ndodhur. Me gjatë, në rastet e zulmeve terroriste ka patur shpesher problematika në përballimin e tyre dhe nga shtete më të fuqishme. Kësisoj, çfarë mund të bëjë Kosova? Po, jam të vëdishtëm që ajca, ku do me thoni terrorizmë është të meri, futja e panikës, ato dhimët, ato lëndimet psikologjike, krej këto janë të vëdishtëme, janë papareshikueshëm dhe e presin atë momentin kur ti nuk e pret. Kjo është ajca, ku do me thoni tëre, që ka duhet bëjë Republika e Kosovës. Nuk mjafton, do më thonë, nuk po mjafton të jemi aktiv, duhet të jemi te për proaktiv, gjithmonë, do më thonë, preventiv, në 24 orë, 7 javës, sepse të ke fundit, po shpërdzohet me në mas të madhe këj vakumi deri sa të vje a establishmenti, do më thonë, Trump 2, kur të gjithë do të shpresojnë dhe po shpresojnë, ashtu si po shpresojnë Evropa dhe bota mbarë për ndaljet luftrave, kur që të ne për përfundimin e marveshtjes me atë shtetë që mos ta ketë më asë një shansë teorike dhe praktike me në shkrymin e marveshtjes. Në lëndoj, mirë po në këto kohëra deri në atë pikë sa të vje, edhe zonja Kallas nga Bashkimi Europian, por edhe establishmentit Trump 2, ne duhet jemi te për syqel, edhe qytetarët duhet jenë syqel, gjithmon të lajmërojnë organin e rendit për qëpar të dërdyshtimi në aspektin e siguris, qëpar të qoftë aji krejtë qëka të shohet, që duhet të jetë maksima, qytetari është polit dhe polici është qytetar, kjo është maksima amerikane dhe ne duhet të bëjmë atë, sepse edhe qytetari
edhe po çka jemi Republikën e Kosovës, duhet ta ndihmojmë shtetin, duhet të ndihmojmë organet e shtetit që në këto momente kur ka qenë edhe koha me shi dhe me dëbor, janë aty për ne, normal që paguhen për atë punë, por duhet ta dim që puna është, domethënë, fisnike dhe në këto raste ai apeli im është që duhet të jenë të bashkuar dhe të dalim barierave përpara dhe që të mbrohemi ashtu siç është më së miri, sepse ne alternativën tjetër nuk kemi, por pas të mbrohemi ashtu siç jemi mbrojtur, sepse sulm nga ana neft keqe nuk ka pas askush në rruzullin të Kosovë. Dërkohë, zërë të shëfë që se i takon reagimit mekanizmëve ndërkombëtar, kemi parë ushtarë Amerikanë të KFOR-it të patrullojnë kufirin. Është ky një përforcim e elementëve të sigurisë? Gjithsesi, pyetje te për e drejtë. Do me thonë, edhe raguti i tretë në këtë rast që për aqet sigurin kolektive ose globale, NATO me mision në Kosovë, a e ka denuar këtë sulm te për ashpër që është për të përshëndet, edhe raguti Ragusi i dytë si monitorues, do me thonë, EULEC, dhe Ragusi i parë, po dije që është i parë në teren dhe balafaquhet, do me thonë, me çdo gjë, kjo është tepër pozitive në Republikën e Kosovës në këto ditë, ose në këtë kohën e ardhshme që po na pret, sepse unë do ta potencoj edhe një herë, unë jam aty mendimi që një bajsë dytë, ajo frontalia nuk ka mundësime në Republikën e Kosovës, janë 6 fishuar ose janë 7 fishuar, do me tonën forcat e gjitha reaguesve, mirë po tash kjo taktika tjetër, kjo forma e tjetër e sulmit, po e shini që po në lëndon, dhe atëherë duhet jemi vetë se proaktiv, nderuar, duhet pas parasysh që nuk kemë rrugdalje tjetër, për pas se t'jemë proaktiv, por dhe të bashkuar si pas vendimit tim gjithsesi në këto kushte sigurisë kombëtare. Ndërko, Erben, si ka qenë situata në qytetë? Situata në qytet mund të them jam tepër i befasuar për të mirë, nga aspekti qytetar jam bërë dhe me thonë intervistat ndryshme, ato po i shojmë për çdo ditë ose për çdo 2-3 orë, nuk kemë të panikë të qytetarët në asë një anë të këti qyteti ose në ato 4 komuna, është normalisht që ka pasur shqetësim, mirë po ai reagimi i shpejt, dhe me thonë ajo forma post në basi që është bërë, dhe me thonën, a i stulmi, policia është darë, dhe me thonën, me deklarat, dhe ju ka spjeguar që është për gjithë qytetarët, po furnizohen, dhe me thonën, me uj, ka uj, vetë që po i prejshtin të gjithë organet e rendit, që ta kryen punën e ti, sepse të ke fundit jemi të prirur, këtu të ju besojmë vetëm organeve të rendit, duke pas parastysh që qëfar propagande, ose qëfar dezinformatash të egra, shumë të egra, na vjen nga ai shtet që na ka destabilizuar 24 vite, kujdesi është maksimal, ka dhe solidaritet, harova ta them, ka edhe solidaritet mes qytetarve, kjo është pozitive shumë në këto kushte paksa të çuditshme ose kohra paksa të turbullta, mirë po problemet po evitohen, do me thonë, kjo është përparësia, kjo është pozitiviteti të gjithave, nuk po preti 3-4 ditë që të sanohet diçka, po po reagohet, do me thonë, dhe ai qytetari nuk po e dallon që ka ndo një munges, dhe kjo është tepër pozitive për mundjen e panikës, për mundjen e dezinformatës, gjitha kjo në aspektin e sigurisë, mendojune. Dhe zërë Dashefci, pret të ketë sankcione konkrete mbi Serbinë? Po, nëse ta shjo atëherë kur, ne jemi të sankcionuar si shtetë, ne po i vuajmë ato sankcione, ne kemi humbur qindra miliona, dhe me thanën, euro. Mu për këtyre sankcioneve, ne kemi qenë të sulmuar në bajs, dhe kemi humbur rështerin e Republikës Kosovës, që është heroj Kosovës, dhe me thanën, e gjitha, jam te për optimist tash, me këtu reagimet të gjithë Evropës dhe botës në barë që sankcionet vetë se do të fillojnë, sepse pa sankcione, unë nuk mendoj që ata që dëshirojnë keqen Republikës e Kosovës do të ndalen me sankcione, me deklaratat buta, po e shohim që nuk ka sukses, do me thonë duhet t'jenë te për konkret bashkësia ndërkombëtare dhe të fillojnë me sankcionet që ai që është për të ndëshkuar të ndëshkohet dhe jo viktima të ndëshkohet. Ndërko, Zërë Dashefci, dhe një çështje të fundit për diskutim.
Edhe Plorati përmendi goxha kritika për shërbimet e sigurisë, por në të njëjtën kohë këto të fundit kanë qenë gjithashtu në nivelet më të larta në rastin e sulmit për shembull terrorist të Bajsës. Në këtë sens, çfarë mund të përmirësohet, diçka për parandalimin e sulmeve, sepse momenti kundër përgjigjes besoj bjem dakord që ka qenë ekstremisht mirë. Po, ju e thate dhe në pytjen para prake që kur është në pytje ajo aj terrorizmi ose ata që pobojnë këto sulme të paskrupullta, pa marë parasysh të sa je i gatshëm, do me thonë, edhe vendet më bashkohore në botë, do me thonë, përballen me këto. Mirë po, në këto raste, unë mendoj që organet tona të sigurisë, do me thonë, që të gjithat, por edhe që janë bashkëveprim të plot, edhe me agjensit e tjera, edhe me reagusin e dytë, por edhe të tretë, janë munduar gjithmonë të bëjnë atë maksimumin, e kam bërë atë maksimumin, por tashë në basë këti rasti, besoj që e proaktiviteti, ose ajo këmgullësia, ose vendosëshmëria, do tjetë edhe shumë e shumë e madhe, vetëm që ne, që si qytetarë të Republikës Kosovës, mos të përbalemi me këto gjëra shumë të këqija që po përbalen, sepse janë të dëmshme për të gjithë, sepse terroristi, do me thënë, nuk zgjedhë nacionalitet, racë ose etni, atë qëllimi tyre i vetëm është të dëmtohet, të futet paniku dhe të meri, dhe ne duhet ju kundërvijemi shumë rep, me mbrojtje shumë të fortë dhe t'i ndalim ata dhe t'i qojmë atje ku e kanë venin, do me thonë, organet e ndjekjes dhe gjyqësisë të meren me ta. E qartë, faleminderit shumë, zotë Dashefzik, kënaqësi të bisedoni. Ju faleminderit juve, ju dëshiroj një të hënë të mbarë. Uroj gjithashtu dhe për ju dhe për gjithë qytetarët në Mitrovicë dhe në gjithë Kosovën që mund të kenë patur një pjesë të pasojave të këti sulmi të radhës frikaçak dhe të organizuar pabesisht ndaj një infrastrukture civile që do të kishte në rast se do të ishte më i suksesshëm, se kaq pasoja shumë të rënda për prodhimin e energjisë, por edhe për ujin e pishëm në Republikën e Kosovës. Mirë, do të ecim më tepër, të shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak.